Mirëmëngjes, mirë se erdhët në Reze Dielli. Ju përshëndes. Jemi së bashku drejt për së drejtin në këtë të premte. Premtja e zezë për besimtarët ortodoks, të cilët festojnë Pashkën ortodokse, ditën e dielle, sigurisht me gjithë ritualet, gjithë mesazhin që kjo fest përcjell, është shumë e rëndësishme për ta përcjell edhe përmes nesh, duke ju uruar sigurisht Pashkë të bukura. Sot në programin ton kemi një histori frymëzimi. Lazim Latifi është një i aksidentuar 6 vite më parë, ka humbur këmbën, por do të na rrëfejë që përmes forcës që ka gjetur të ushtroj pasionet e veta, ja ka arritur, ja ka dalë, duke qenë tashmë pjesë e ekipit të futbollit të personave të amputuar në shtetin italian. Shkojmë në kuzhinë tani se na pret Albana. Albana, si të kam ty? Ja, me punë. Si e gdhirë ti me këtë kohën këshu me shi? Jo, sot s'ka rehati, sot. Pse këshu? Mi më gjesë gjithëve. Mi më gjesë. S'ka rehati, kjo koha me shi. Po jo se nuk kam energji, nuk kam rehati, po jo se s'kam e mërë. Të ndikon, të ndikon gjëndja e shiut. Sot kam vendosur e ceta që... Po qaj ke gjithë të produktet mira? Kemi një tryezë që festive sot, për ta sugjeruar. Ne festojmë bashkë. Dhe pa tjetër që jam në atë energjin e fesës që vezët, faktikisht vezët mua më kanë tre herë, vezët e festave, tre herë i kanë lyër. E një dyrë për në shpinë tënde? Mendojmë se më përgonë energjia, absolutisht jo, kur them kemi lyër tre herë vezë. Për ditën e verës? Po, për Pashkën. Për Pashkët katolike, për tani ortodoksët, nuk e di se çfarë do vi tjetër, mjafton që t'jen vezë. Mjafton që t'jen vezë. Mbarësi janë, kështu që nëse je pak supersticioze, e merë kështu në këndë vështrimive tjak, është mbarësi. Qa thot Niki, po... jeta vjen nga veza. Po, embrioni, embrioni është në vezë. Se themunë atë... Po lërë me këtë themunë një gjë, ua! Si mos dëgjo që arë themunë? Ua, zërë që vatë mos e mos i merë për bazë ato... Ua, po jo me jo! Pas emisione, ato që temi emisione janë me rekomandime. Tani... Një pull e mbushur. Po, unë do të flasë pak për të pullën, se e di ku e ke marë, e di çfarë pullë e ke zgjedhur, sepse ke bërë sugjerimin më të mirë dhe më të shëndetshëm për gjithë konsumatorët që na ndjekin. Pulla që do të, ose zogu i fshatit në fakt, që do të gatuajmë në sot, është zog pindos. Pull pindos, nëse ju zgjithni një produkt cilësor që të jepni organizmit vlerat më të mira, është pindos që gjithmonë është pranë nesh, është pranë familjeve, zogishishëm i rritur në vënde malore. Kjo eksperiencë ka bërë që pindos të përhapet edhe në vëndin ton, edhe të nadhuroj një produkt të shëndetshëm, për t'i dhënë trupit proteinat e duhura, për të mbajtur në formë të mirë muskujt, për të ushqyer shëndetshëm, dhe për të marrë të gjitha vlerat që një zog i rritur në zona malore mund të na ofrojë. Mënyra më mirë për ta gatuar cila është? Po pjekja, zjerja, këto janë mënyrat që ne shijojmë më mirë gatimet me zogjsh të freskët të rritura në zona malore. Pindos edhe njerë, kujtojeni këtë emër dhe kudoj që do ta blini, do na mbani mend për vlera dhe për këto karakteristika që ky produkt sjell në tryezën tonë. Përveç se duket bukur kështu në pjatancën e madhe që ta serviri Albana, na ofroni vetëm shije shumë të mirë, shijen e freskët, dhe kjo kuptohet që nga mënyra se si zihen një zog, fshati, dhe ne e dim tashmë, mënyra dhe procesi i zjerjes, që tek pjekja, aroma, shija, dhe pastaj, duke qenë se vlerat ne nuk i shohim, pra ato i ndjejmë gjatë jetës tonë, që tek vlerat proteinike, dhe trupit i duhen vlerat proteinike, apo jo Albana, për t'i mbajtur në formë muskujt tanë, dhe jo vetëm. Unë duam të dëgjoj. Ne duam të të shojmë tani, si o të gatuash ti, zogun e freskët. Pra tek sa mua duam të më shojmë të pak të në të qepën, ama kalon. Produktet e tjera shëqëruse. Pra kam mërqit e pullës, kam mishin e grirë, pra është mish vici edhe mish deri nëse ju dëshironi. Unë vazhdimisht të përzierja e dy llojeve të mishit është akoma dhe me e mirë. Kam frutat e thata, pra që shëqërushi thatë, kumbla, arat, timjo. Kam patën konjak, si kurse kam edhe lëngun e portokalit. Është orizi dhe pa tjetër mollët. Letë të shkojmë me radhë, me sira,
ku zogu i fshatit Pindhos është këtë me ne. Do t'a gatuajmë, do t'a shijojmë dhe ne kemi provën ton të parë në guzhinën ton të rrezë dielli. Për të degustuar dhe testuar gjithë ato që unë sa po thash. Qepër. Karakteristikat e këti produkti. Është nështë era parë që e si elim, por ju më bani mënd emrin, Pindhos. Atëherë, për sa i takon listës së produkteve, Albana i tha paka shumë, ne do të organizojmë gjithë recetën tonë të parë me gramaturën për kace, për të ndihmuar çdo anvis që dëshiron të gatuaj si ne, aq më tepër, për tryezën festive të Pashkës, për ditën e diel, për drekën e së dielës. Të gjithë kemi arra, pak mish të grirë, kumbla, rrush të that, apo erzat e tjera, pak oris, le të shpjegojmë me radhë se si është kjo recetë. Pra, në YouTube, në kanalin tonë në YouTube, do t'a gjeni pul të mbushur, një pul të freskët Pindhos, më pjetë një zohë, për duke qënë se Pindhos trekton dhe siel shpend të madhësive të ndryshme, që ju të keni mundësi të zgjithni, mjafton të lezoj Pindhos dhe gjithë shka e keni thënë. Keni pak gjallë, ose dhe vaj ulliri, kripi per një, dhe për mbushjen, kemi sërish 3 lugë gjelle gjalp, 250 gram një shikrir, një qepe thak, 100 gram mëlqi pule, një filxhan kafeje oriz, një filxhan kafeje rushi thak, një filxhan kafeje arra, 5 kumbulla të thata, 5 mol, 2 lugë gjelle konjak, lëngë portokalli, krip, piper, izi. Dhe të shofim tani radhën e punës, hapasapi. Unë do të shtoj edhe arat. Po, ju kemi thënë që në grirësën tonë, që sa shpesh e ndrojmë, sjellim variante, modele të ndryshme, duke qënë se është një nga pajisjet më të përdorshme në guzhinën e anvisave, grirësja për të grirë qepë, për të grirë perimet të ndryshme, frutat të thata, ta ne do të grim arat edhe humbullat e thata, është ky varianti që sjellim sot në ofertë, nga interesante.al, një nga variantet më të kërkuara të grirëses me material inoxi, shumë e këndshme dhe e bukur kështu për ta patur në kuzhinë, duke qënë se zonjat janë dhe meraklie, që pajisje të duken sa më bukur në kuzhinë. Kujdes sepse është aq e shpejt, sa mund t'ju ikin nga dora me njëherë. Dhe të mbani ka dhe këtë lastikën nga poshtë për të mbajtur drejt peshimin e pajisjes. Porositeni tani, do të shfaqim tani me njëherë numri në ekran, në mënyrë që kjo pajisje tjetë në familjen tuaj në një vlerë shumë të favorshme, do tjetë 20.000 lek çmimi i saj. Porosia bëhet në numrin e shfaqur në ekran në 069-52-936-163, është numri i kompanisë interesante.al, që sjell pajisje të ndryshme gjithmonë me ofertë, duke u nisur nga programi Rrezë Dielli. Telefononi, hyesni çfarë pajisje ju mungon, i gjeni të gjitha aty, modele të ndryshme, materiale të ndryshme. Mund të grini, siç thash, te kjo grirëse, i vetëm qepën, duke qenë se grirësja më tepër na çon tek qepa, por aty mund të bëni dhe një smoothie të shpejt, mund të bëni grirjen e perimeve të ndryshme, frutave të thata, kathika të mprehta metalike, që ne e bëjnë këtë proces të mundur dhe shumë të shpejt. Ti të duhen tani të grira, këto të gjitha? Po, të sjellim. Po, mollo të t'i presësh në kubik të vegjel. Dhe mbushja... Mollo më duhen për më pas. Po. Jo në rende, se nga të njëherë nga shkonde në mund që t'i bëjmë për shkurt, por as në rende dhe as në blender. Na duhet... Molla e prerë që të kemi mundësin të ndjejmë shijen. Pra, molle kuqe apo jeshile, nuk ka fare rëndësi. Të këtu. Ne po të duam. Shumë shumë mirë është edhe ajo. I fusim brënda direkt. Pra, te molla e kuqe ne kemi. Është me ëmbël molla e kuqe. Nëse ne duam, kemi pak aftësi, vendosim molë jeshile. Shumë.
shumë bukur, i trazojmë pak dhe nuk shtoj aromë mirë që vjen. Nuk shtoj. Deri aty jemi te një gatim më vete apo jo Alban? Si mund ta quaj atë gatim? Pa i bjen. Kabuni. Kabunia. Kabuni që është orizi me mishin e qingjit. Mhm. Pra, kemi shtuar dhe një herë qepën e gririmët, kemi shtuar mëlçit, mishin e grir, do të shtoj arra, kumbla, edhe kripën. Tu kam tretur pindos. Gjalpin. Shife, një gjalpi do të shtoj. Krip, se do lëdhe pak për më tutje. Dhe të gjitha bimët, bimët aromatike, erëzat që përmëndëm edhe në recetën tonë. Është një gatim, po një gatest të tre gatime, brënda në tre gatime është. E. Unë do të, ja, edhe. E qlot, e shëndeshpe që ka shumë vlera ushqyese për organizmin. Shumë pak do vendosë këtu. Lëngë. Portokalli dhe do të lë. Tu të rehatohë të mamë. Se lëmë në gjalpë, lëmë që të gjitha ato bimët aromatike që hodhëm të lëshojmë nga aromat e tyre, potencialin e tyre, të vlerave, të aromave, kombinohen me njëra tjetërën për të dhënë shijen e mirë. Do të shtoj dhe rushin e thatë. Pra të gjithë. Mirë për mua ato tasat. Oriz. Pas kemi gu gjak ati me sot përshof. Do të shtoj më pak. Oriz, sepse është një filxhan kafeje. Edhe unë aty kam vendosur një filxhan qaj. Nëse ju të pronë, ka shumë shije, mund të mbushni mollët, mund të bëni bjureçkat vogla. Me këtë mbushin që po bënë, me hargjin? Po, me këtë hargj. Am visa gjithë si e regulojnë me kilogramët e pulës që zjedhin. Konjakun, që është përshuarje. Pra të dyja këto ne i largojnë. Në momentin që unë presë, të avullojmë, të avullojmë, alkoholi. Përstisen dhe ato lëngjet e te për të. Në fund të mollët. Shemë dhe mollët. Mollët dhe dyrimisht dhe tjenë të kuqe, starkinka, si që ke zjedhu, apo... Po, po. Që mos kenë atë edhe një gojë këtu. Mos kenë aftësim. Aftësim. Jo po. Sepse mollët kuqe ka lëngë këtëra. Ndryshon nga mollët. Jeshile. Molla jeshile është djetike. Unë nuk po bëj një shumë, s'po bëj një ushim djetik, po bëj një mbushje që vërtet i takon në mësë mirë si që është pula pindos. Karakteristika e pulave pindos ishte që riteshin, jo vetëm në natyrë, si që temi që sa më afer me natyrë, në aqë më të shëndetëshëm, por rritja e tyre në natyrë i korespondonte lartësive, pra të rritura në zona malore. Kjo është karakteristika e pulave zojgjive të freskët pindos, që ka na japin vlerat maksimale të proteinave. Ajo që ka ne vem shpesher në dyshim të përzjedhjes produkteve të mishit të bardh, është pikërisht proteina. A kanë proteina sa shduhet këto pula, ku janë rritur, me qëfar ushqehen, dhe kjo dalohet më smiri tek njëra e zjerjes, tek koha e zjerjes, faktikisht dhe më pas tek fortësia, sa të fort e kanë mishin. Përveç se pamjes është edhe fortësia e mishit një nga elementet dalues të këtyre pulave, se si ato rriten, se si ushqehen, edhe qëfar të mira sjelli për organizmin tonë. Shtojmë edhe sërisht, do ta presësh për tek mbushja, apo do bësh një mbushje molle? Ja të gjej një mbushje molle, të gjej. Para prakisht, sigur nga duhet që të lyem edhe pulën tonë. Kjo është një recetë që i përshtatet çdo lloj tryeze, vetëm një tryeze festive, se tani më shkon në mendje kur kemi bërë ato mbushjet e pulave për festën e ndrimit të viteve, për vitin e ri, po që ja që i vetëm në një fest, në i ditë të caktuar mund të bëjmë një pulë të mbushur, por edhe në kohë dhe stin të tjera. Albana po përpiqet tani që të krijoj një xhep brenda mollës që të sill këtë recetë edhe për te asaj që ne po flasim. Pra edhe një mollë të mbushur mund të realizojmë me këtë hargjin që do të mbushim. Pra jo vetëm një mollë, por
Nëse ju keni tepsin e madhe, është një mol për person. Një mol për person. E thjesht të demonstroj një mol, që të kemi edhe unë mundësin që të arire të të tjera. Edhe këj kombinimi pastaj i të ëmblave me të kripurave, është një trend në kuzhin. Ka qënë dhe është. Shefa dhe kuzhinës din të kombinojnë në njëri. Edhe aromat, edhe shiet. Êshtë shumë mirë, nëse ne do ishen në muajnë vjetëtor, unë do kësha vendosur ftua. Në vënd të mallës. Po. Nëse ju nuk keni kumbull, shumë shumë mirë mund të vendos një hurmën e fatë. Pra, qëfar të ju dëshiroj ju shpirti në frutat e fata që keni? Jo do mos dëshmërisht, në frutat e fata janë këto. Mund të keni lajthi, vendosin lajthi. Se keni arën, qëfar keni? Dhe në fund fare, në fund fare, nëse s'keni asgjë, shumë i mund të vendos një galetën, bukën e thërmuar, me pak majdanoz, me erzat për sipër dhe keni... Po, keni një recet tjetër. Tani, para se të fëti ta mbushësh, pëse është një proces që duhet ta ndjekim dhe finalizimi pa tjetër që është shumë i rëndësishë për ty njërë si shefe e kuzhinës, po unë doja që t'i broja dhe një përmbledhje recetës, shpet e shpet përbërësit, se dilëm dhe pak fomë lëqive që të zbuten, të këti gani. Atërë, po gatuajmë në këtë pjesë të parë, pull të mbushur, kemi marë një pull pindos, kujdes, jo gjdo pull mund të ketë të njëjtën shije, për këtë recetë që po flasim. Kemi gjalp, vajulliri, krip, piper, timjo, kimjo. Për mbushjen, po që është trumza, 3 lukë gjele gjalp, 250 gram mish i grirë, një qep e thatë, 100 gram mëlçit pule, një filxhan kafeje oriz, një filxhan kafeje rrush i thatë, një filxhan kafeje arra, 5 kumbulla të thata, 5 mol, 2 lukë gjele konjak, lëngë portokalli, krip, piper i zi. Pule mbushur, le të mbushim pulën me mbushjen që sa po e përgatitëm. Edhe dorezat. Më mira, po ma të marim një tepsi atërë, fillimisht. Një tavë ku do të vendosim pindos. Pra, kur ka një emër dhe i drejtoni me një emër të cili kemi e të besimin e duhur. A një sekundë, edhe ma afer. Pra, marinimin, po e bëjmë me. Kemi gjalp të shkrirë dhe brënda gjalpit të shkrirë kemi shtuar. Ka vendosur kripën, që të ketë shien. Tjetër? Trumzën. Po. Dhe që kështë tjetër? Edhe rozmarinën. Edhe rozmarinën. Shtuam edhe lëngë portokalli dhe kjo është marinimi që i bëm pindosit nga jashtë. Për të marë aromën e duhur, gjalpi do të atimoj vetëm për të qënë i butë, por për të dhënë i vetëm butësin, shien, aromën e mirë. Ta ishë më tepër, që këtë punë e bën vetë pindos. Ne japim një dorë së jashtëmi, sepse vlera që do të në japi për organizmin, asë nuk krahasohen me këto që përshtojmë. Mundojmë i sa të duam neve, apo jo Albin? Sepse është për këtë pulë. Po e masajzhon mirë, shumë rëndësishme me këtë procese. Është për këtë pulë. Një masajzhi mirë për depërtuar në thellësi. E largojmë furçën, ose nëse së të ndimon. Se duat të kemë goxha. Po ta kështë e vendosur në tavë, ja hedhë në kështë sipër. Jo, se dhe ta hedhë për sipër unë, po nuk më një mon tava, se rëshqet edhe është këtë këtu. Tani. Tani, vetë gjalpi i shkrirë, dhe kësa masajohet pindos. Doreza. A i ngrinë aty dhe qëndronë bashkë me gjethet e bimbe aromatike. Si e do tani? E do ta hedhim kështë si që është, apo do mbushësh aty? Do bim mbushjen. Oke, po që është e nxet? Këto janë dhe ato disfavore tona. Këto janë disfavore tona. Lugë-lugë, deri sa të mbushet. Mund të zithni në madhësit të ndryshme. Kjo ishte dhe... Që të thamë, mënyra me mirë për gatimin e një pulla apo zogu të freskët, është pjekja edhe zjerja, pastaj është qështje shiesh për cilin do. Pra orizë ju shumë pak i zjerë. Zjena të brënda. Që të keni një super shie,
sepse kjo recet është zgjedhur posaçërisht për pulën pindos. Edhe me nuk do ta, nuk do ta lidh fare, fare zota lidh. Sepse dua që te kanvisat të vi në mënyrën sa më të thjesht. Nuk ka rrezik që kjo mbushje të dalë meqenëse. Po pse do ketë rrezik? Po çfarë? Se lidh me këtë që apo ja do ta atëre mbash të mbyllur. Shiko, ta luajte pak këtë pjesën e fundit këtu. Bravo. Wow, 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 wow. Ama shqyr, shqyr. Ama në një kja, aman. Wow, në zgjove, si wow. Shqyr ta shti, o bura. Wow. Vetëm shere bën, vetëm shere bën. E ke fajn ti. Imagino, ti isha pak më... Sy apur. Çdo kishe bërë. Ja shtoja atë yndyrën. Me një herë ngriu. Ja, këtu, shive kjo masa këtu tani që unë e kam. Ose kuptoj pse nxiton ti njëherë. Një sekond, o, sepse dua që... Ja, nxiton. Prit, po, kështu jam ose tani, ka nuk punëm do të ndryshe. E vendosëm një shtrat të mbushje, dhe si për vendosëm pindosin, shifeni sa bukur, që tani po e ndjeja ato aromën që do të lëshoj nga fjekja. Për më shumë, vizitoni pindosin në çdo market që të kuptoni se çfarë po ndodh edhe tek ne. A mund ta luajmë edhe pak më shumë? Ja, më kanë dhënë një çik këtu. Dakord. Jemi drejt përfundimit të recetës tonë të parë, që e sollëm posaçërisht për drekën festive. Jemi jo vetëm në fundjavë pashkësh, por jemi gjithashtu, po. Ja, këtu. Nëse të lejon pindos, mund të vendosësh edhe një kofër mollë. Fundjavë pashkësh, jemi në agjërim të muajit të Ramazanit, pra mund të jetë një iftar i shëndetshëm dhe i këndshëm për familjen tuaj, për ju që agjëroni. Pra, ka plot arsye për të investuar dhe për të gatuar këtë recetë. Të të them të lumshin duart? Po të më thuash, të them, të lumshin duart dhe vendosim në furr të piqet pulën tonë të mbushur, shkëputemi për pak reklama. Avash, me avash likdo. Do ta mbulojmë diçka apo ta lëmë kështu siç është? Do ta lëmë një herë të marri atë ngjyrë, më pas është e kundërta që bëjmë ne vazhdimisht, më pas do vendosim letër alumini. Është zogë freskët. Çunqë nuk është si puna e mishit që ne themi mishi kërkon ose është 1 kg, na duhet 1 orë gjys. Kjo është e kundërta, prandaj them, pindos dhe bëheni me kra. Kjo është. Ishte kjo. Me kra, pula ka kra. E vendosim për tu pjekur dhe ndërkohë jemi pas publicitetit. Jemi në pjesën e dytë të gatimit, tani gati për një kek të kripur të Pashkës, kekun e Pashkës që e sugjerojmë përmes produkteve të zgjedhura në Konat, një emër i rëndësishëm për cilësinë edhe për sigurinë ushqimore, duke patur parasysh që gjithmonë ja kemi dalë të sjellim receta të shishme, të shëndetshme, duke ju referuar produkteve në dyqanet Konat. Çfarë produktesh na do? Ja dalim patjetër që ja dalim, duke provuar shijen dhe duke testuar vetën këtu, sigurisht edhe tek familjet edhe tek anvisat që i gatuan recetat tona, e kemi marrë të njëjtin feedback. Kam një shije shumë të mirë nga mbushja. Edhe t'jeni të sigur që do ja dalë më së mirë, se kur jam dhe e karikuar me energji ushqimore, jam akoma dhe më mirë. Energji të mirë ushqimore? Po. Po, këte energji të mirë ushqimore, ja ku ma jep, Konat. Do përdor një miell, një miell bio. Por i kemi haruar ato ushqimet bio, i kemi haruar. Po ja që Konat na i sjell. Si harojmë ne? Nuk i harojmë fare. Ne pra ato flasim për ditë. Një sekond, i kemi haruar, u flas, për derisa unë flas për moshën time dhe u drejtohem anvisave dhe ne kemi haruar, sepse shumë vite më përpara, ne kemi pas gjithçka bio. Por, atë them ne i kemi haruar për falë Konat, ne e risjellim atë shije, e risjellim. Tu kam miellin, kam qumësht, kam asparagus. E di që disa anvisat të thonë asparagus, jetë e Albana? E, asparagus, asparagus. E di çfarë shihet mi që ka asparagus i plus, jo shija, sepse është perime, po ka benefitet e veta, ka vlerat e veta ushqimore, edhe duhet thënë që asparagusi që është i gjatë, përdoret vetëm gjysma, pjesa e bishtit nuk përdoret,
Nëse doni ju shumë mund ta kaloni në blender dhe e bëni për përgatitje të tjera me salsa, bukën e thatë, salsa dhe çfarë të doni ju. Mm. Pra ne asgjë nuk hedhim poshtë. Absolutisht. Kam vezët. Kam. Niki, a di çka ke ti? Ja, thua ti çka kam un, e, edhe a të grit jashtë. Ja. Apo japim, ke marrë të grirë, so. Japim një renditje, kam dhe të grirë, kam dhe të parë grirë. Mirë, le të lexojmë mirë produktet, njëra pas tjetrës, duke qenë se në tryezi kemi, por ju thotë, çfarë është kjo, çfarë është ajo, jam do t'ja lexoj tani. Keku i kripur i pashkës, 250 gram miell tipi 00, 160 ml qumësht, 160 ricota lope, 50 gram vaj lule dielli, 50 gram djath parmigiano, 3 vez, 1 bustim plugur pjekës, 400 gram asparag, 150 gram proshute të mosur, 200 gram djath asagjo, krip, piper i zi. E janë të gatuajmë së bashku, me produkte që unë ledzova. Ajnë, të gjitha unë këtu. Të gjitha të përfundojnë në... Pa tjetër kripën. Pa. Pa, shumë kolaj, shumë letë, direkt. Op, op. Op, i largoj. I trazojmë mire mirë. Niki, djathin të lute. Që të agrin, apo pa. Jo? Tek miel, disa kishi miel? E, regojmë dhe njërë që se mbajmë, sa, pa, sa pa, miel, nishtë, sa gram. Edhe unë që kam studiuar, nuk e mbajmë. 350. Ja shumë produkte. Ja shumë produkte. 350. Po jo, gramaturat e ëmbëlsirave, apo kekut, apo kekut të kripur. Janë deri diku fikse, por edhe me sy, duke patur parasysh çfarë konsistencë do t'i japim ne vet brumit. Unë flas për ambisa sepse unë vet normalisht që e di me sy se sa më duhet. Por shpesh disa linja produkte zgjejmë në konat, Verso Natura është sot për produkte cilësore. Kemi zgjedhur djathin parmigiano, ta hedhim tani të gjithën siç është apo gjysmën e kësaj si e. Rikotën edhe tani. Po, rikotën. Edhe djathin. Ata e të gjithën, se është paketimi i vogël. Si është puna, kur di që një produkt është i mirë, ata e të gjithën, thot. Po, ne kemi zgjedhur këtë gramaturën 50 gram. 50 gram djath i grirë. Kështu që nuk mund ta lëmë as përgjysmë. Po kjo është më e mirë e mirave, që ne kemi edhe ambalazhin të madh, edhe të vogël dhe individual, edhe familjar. Kemi mundësi zgjedhje në larmishmërinë që ka aty në konat. Edhe këtë djathin e burë fare, edhe proshutën, nga keqersi. Ja, op, me stil, e marim. Do ta presim në copëza të vogla, pra kemi sjellë variante nga më të ndryshmet për tryezën e Pashkës, edhe ëmbëlsirën tradicionale, të çyrekut, sikundër e ndoqëm dje realizimin e saj. Kemi sjellë po, sigurisht edhe në javën e shkuar, kolomba që ishte nga pandispaja që morëm në kona dhe shumë anvisa në kanë falenderuar për sugjerimin që i dham. Edhe si kek? Të herë, përveç se pulës, no. Tryezës kryesore, pra që zakonisht në themi është mishi qingjit në tryezën e Pashkës, por për dikë tjetër mund tjetë një shije do të shtoj asparagus ndryshe, unë i kam hol, hol, hol. Të prera në kubik, po. Shumë mirë, shtojmë edhe këtë djathin tjetër të but. Ua, po mi, më trafove me djathin, nuk e... Dhe ka shtypim, po, shumë i but, shtypim nuk ka nevoj të grijet, mi efton me pirun të ashtypim sa i but që është, nga djathrat më të but që mund të gjeni në kona. Atëherë. Me fik, me një pirun, sepse aty të të ngelet gjysma në në rende, aq i butë është. Të këtu, se me lëviz edhe pjesa e do të shkri brënda kekut dhe tjetë vërtet një kek shumë i shishëm. Pra, ka që dhe një. Të të dhe mirë, e ndjen shien, sa të mirë që. Lojet e ndjathrave që ka konat janë të pakrasur, shumë mund të zhitni në moment. Ja me bëhe një ditak. Më pëlqenë shumë. Tapim ta edhe mjellin. Dhe ne shohim... Do të ashtojmë? Do të ashtu? Po. 350 gram, ju po të doni, mund të shtoni. Nëse doni të bëhet si sfungjer, mund të shtoni dhe pak po pak. Po të doni të bëhet si sfungjer.
nëse keni shtuar më tepër qumësht, se mbase keni menduar që dëgjo është një gotë. Se të lëdhe fundin unë, e, atë le shtoni në varësi të qumësht të shtoni mjellin. Kam vendosur një letër të lagur. Kemi vendosur këtu tek tava, në mënyrë që mos na ngjit as pak kë kek. Edhe pakës, shumë pak, shumë pak. Ne tani ndoshta jo me telin, po me kaq. Spatulën bëjmë një trazim të lehtë dhe këtë mazë rumi e vendosim në tavën e kekut. Për të pjekur gjithë masën e përzije mirë, e mirë. Shikoja, të shkëputet masa nga luga. Pa. Dhe do jeni shumë, shumë të knaqur. Është si puna e mjellë, si pispilis. Pa. Nuk është as pak e huaj. Ne kur themi tradit, okay, kemi tradit atë janë... Asparagun, tre shkupinja asparag, cilët i prini në kubik. Ama, përftoni, atë marrë pak një lugë. Bane, ja, që të marrim gjithë masën. Rjatu, ja. O, shumë shjetë mille djathja. Po, e ndjenë ato butësin delikatë tesën që të jetë në fund. Kjo masë do të dyfishohet. Pra, ja, kështu, op. Përfundoj gatimi ynë dhe në fund vendosim një vez. Dhe direkt e në fur. Të ngjyrosur. Direkt e në fur. Vendosim tani për të pikur, po e vendos keku i kripur i pashkës, duket shumë e bukur dhe aq më tepër kur të piqet me atë ngjyrën e këndshme, të kuqërimt, por mbi të gjitha me shijen që do të ketë. Lexojmë edhe një herë listën e produkteve, se si o ta gatuani dhe ju bashkë me familjarët tuaj, sillni një shije të këndshme të kekut me miell 250 gram tipi 00, 160 ml qumësht, 160 gram ricotta lope, 50 gram vaj ulliri, 50 gram djath parmigiani, 3 vez, kemi një bustin plur pjekës, 400 gram asparag, 150 gram proshute të mosur, 200 gram djath i but asaggio dhe krip piper i zi. Kjo recetë është shumë e thjeshtë, aq më tepër kur keni produktet e duhura sikundër e përmendëm, të gjitha një pazar të shpejtë tek dyqani juaj më i afërt Konat, ku mund të shihni jo vetëm ofertat e thjella për këtë fundjavë Pashkësh, por gjithashtu me raftet e organizuara në mënyrë rigoroze, të pastër edhe të freskës, shiferni sistemin e ri me avull të ftohtë për të mbajtur perimet edhe frutat sa më të freskta. Gjithçka mund t'i gjeni në Konat, mjafton të i hithni një sy se çfarë ndos, në mos në dyqanin e ri të hapur të Konat dhe në çdo pik të kësaj linje do të njeni me djathra proshuta të cilësisë të lartë, produkte të sjella të importuara nga Italia me një rigorozitet, paketimi, magazinimi dhe vendosje në mënyrën më të kujdesshme, të testuara sigurisht nga specialistët më të mirë të ushqimit, i largojmë Albana këto, sepse nëse e mbani mend, një ditë më parë, ne nuk patëm kohë të gatuanim supën tipike e karakteristike të Pashkës, supa magjirica quhet. Albana me shkafetin e saj i solli të gjitha produktet në tryezë për ta gatuar, unë po vendos ndërkohë kekun për të pjekur. Dhe supa magjirica, tipike e tryezës së Pashkës, bashkë me mishin, bashkë me ëmbëlsirën apo edhe kekun e kripur të Pashkës dhe sallata të tjera, patjetër nuk mungon edhe kjo supë. Çfarë është kjo supë? Çfarë produkte ka? Regjia më ndihmon që ti hedhim një sy së bashku gramaturave apo llojshmërisë, shumë llojshmërisë së produkteve. Kemi mëlçit e qingjit të njom, zorrët e qingjit të njom, një filxhan kafeje vaj ulliri, dy qep të njoma, dy qep të thata, dy gjethe sallat ose çdo lloj jeshilloku tjetër që keni në paqe, një tuf koper, një filxhan kafeje oriz. Ndërsa për të prerë supën, dy vez, dy limona, krip piper dhe koper i grirë. Se më kujtua nga këto jeshillojët Albana, këto ditë si që kemi sjell erë pasere momente nga edhe copëza nga natyra nga fshati,
Edhe pse sot koha është me shi, por ne në një ditë të bukur me diell, pranveror, kemi shkuar në Baçe për të mbledhur gjethe jeshile edhe për t'ju serviru juve një salat nga Baçja, salat me lakrat e egrat, edhe kombinuar dhe me jeshiloqet e kultivuara, por ato që janë për te gardhit, që ne i shkelim, që ne nuk e dim vlerën, ne va kemi sjell sot përmes një zonje e cila do të na rrëfej se çfarë vlera shkan ato dhe si mund ta ndërtoni një salat e oborit tuaj, e natyrës. Dini në natyrë, mblidhni një jeshilloqe, ndjeni aromën dhe merrni shijen. E sjellim pak më vonë dhe unë do doja t'ju falenderoja për gjitha komentet që keni shkruar në reportazhin që keni ndjekur dje me dy fermerët tanë, të cilët na zbuluan sekretet pranverore. Do mundohemi të jemi herë pas here në fshatra të ndryshme për të takuar ata që japin zemrën, shpirtin në natyrë. Edhe ne japim zemrën, shpirtin në kuzhinë, sa për dje. Po, ne jemi për ditë këtu, po ato kishin një kishin një sekret ndryshe, kishin një shpirt të butë, do të them. Punonin me pasion Albana 12 orë, se ti punon 2 orë tu dhe lodhesh, por mosha jote. E herim që e vën të hindi dyra. E herim që e vën të hindi dyra. Ashtu. Ja të flasë dikush të profesionin që ka mund, sa lodhja është. Të gatuash, të punosh dhe arën, të mbjellësh, të rigjitit në diell, të vadisësh, të presësh prodhimet. Po, po, i bika shumë. Ne, pra. I bika shumë. Dhe të shkosh në fshat që ta kuptosh, që si është jeta dhe puna e fshatit. Pra, këtu kam grirë qepën imët. Jo dhe imët fare-fare, sepse mua dua që ta ndjej shijen. Po. Do sa më shumë jeshilliqe kjo qepë. Është gatimi i parë mbas këmbanës. Po, që vërtet. Është gatimi i parë mbas këmbanës. Pra, qepën e ka udisim dhe shtoj kryp. Këtu do të shtoj qepën. Ikën edhe kjo pjesë. Një ka udisje të mirë, por jo që të ka urdisen shumë. Po? Jeshtë të zbuten. Jeshtë të zbuten. Unë për të asilë sa më, shpetë, unë e kam zjerë orizin. Pra dhe mund të zjetë dhe mund të mos zjetë në këtë ratë. Të brëndshmet, nuk zjetë. Nuk zjetë. Po më pjeshtë, duha që të asilë... Që të përfundojnë më herë. Ti të përfunduar. Mërqit të brëndshmet e baktis, që t'jetë qingjë, t'jetë i njonë, i marim si që kemi, mërqit e zjejmë. Zorën që kemi mund t'a marim si që është e gjatë dhe e pastruar, mund t'a bim në formën e një gërsheti, po duam ne, dhe e zjejmë që t'a kemi më kollaj për t'a prerë. Tu ndo të shtoj të brëndshme që unë i kam prerë në kubik, në basi i kam dhënë një zjerje të letë fare, shumë të letë, i kam lënë tëftohet dhe i presë, o me thikë ose me gërshërë, si të doni ju. Si të doni ju. Nëse ju doni të keshë liqet, shumë mirë mund të vendosni, Niki, u ma më duhen dy vezë beata. Po, dy vezë beata, thame dhe dy limona të shtrydhur. Dersa, të kemë. I të razojmë pak. Dhe shërben kjo përzjerje vez. Kjo është për të shkuar në fund fare. Në fund fare. Në base do dhe më tepër. Një sekundë, në base do dhe më tepër. Një pak telin të lutëm? Telin, unë do të japë, në vënd të telin do të japë pirunin. Po, s'ka problem. Ti të razojmë mirë. Pra, pjesët ansore, i pastrojmë nga të nxerja. Pa tjetër që do të shtoj edhe një pjesë... Të shtoj edhe një tjetër limoni. Limoni, sepse duhen... Dale, do t'i heqim ato të gjitha tani. Hapin e gishtrinve, që bërthamat, në ngeli në për
gishtrin, e po na ra në një brodha, nuk është problem. Nuk ka gjë. Jo, thjesht na i dhuron atë supën, se do ta konsumojmë. Pastrem edhe duart, asami që bën limoni për duart. Po. Për butësinë e tyre dhe për thonjt i forcon shumë. Urdhëro, nëse do të një letër. Patjetër, un them rimed që përfaqëson, përfaqëson, thashun, përfaqëson, përfaqëson kuzhinën më së miri, po e po, po që përqafon higjienën. Edhe mua. Ti po e po, ti me ha. Këtu, do të shtoj pjesën e orizit. Shtove orizin aty brënda. Që të bëhet shpet e shpet. Në të kundur, do të kishim lëm pak më shumë, pak më gjatë. Do të shtoj në me gjik. Po. Që po pra të gjitha. Koper. Një pjesë koperi këtu dhe koperin e do me shumicë, jeshili që ti do me shumicë. Pra, të vi erë fshati, erë livadhi. Po. Që shfar aromi që erë ti tani? E ndjeva. Do të shtoj... Kri piper të zi. Piperin të gjithë, si kurse dhe... Edhe pak krip për... Tek limoni dhe tek veza, me gjithë se kur kemi shumë limon, nuk është se ka nevoj për sasi kripe, dhe e luam pak atë funksionin e vetë në shien e vetë limoni. Ujin për të zier dhe është një sup e shëndetshme dhe shumë e shishme. Në fund fare... Jeshillëqet. Në fund fare, ne do të shtojmë jeshillëqet. Ju për doni mund të shtoni te bim të egra. Bim të egra, shumë mirë salatën, është ajo salata e fort, që është iceberg, por e lëmë njën, kush do e vendos iceberg, kush nuk do, kur ju keni të batë që ato ansoret, bimët ansore, ato shumë mirë mund t'i këpusnë, jo vetëm në fshatë, po dhe në qytetit, dim dhe në qytetit, ja, ato anë, kush ka batë, në ansore, merë disa barishte, dhe i shtonë. Po, ato që dalin vetë, që janë të egra, por edhe barishte që mbilën tani janë të kultivuara, edhe sigurisht mbulojnë do gja mirë mungesat që ka këtu. Do t'i shtosh me dhe pak uja, po mjaftushëm është, nuk do të përthithet nga orizit, sepse orizin e kemi të zjerë. Një mas, i shtosh me dhe pak uj, të marrën pak uj këtu. Me dhe pak uj të nxetë, dhe përfundon këtu supa jonë majërica. Kemi sjellë variante të ndryshme për drekën e fundjavës, dhe jo vetëm, por dhe në ditë të caktuara të javës, kur ju dëshironi të dilni përtej skemës tuaj të recetave, kjo supë është jep vërtet goxha shije. Mos harroni shportën fiks, shihni edhe se çfarë produktesh fiks sjell në tryezën tuaj për gjithë shijen e familjes. Dhe jemi drejt përfundimit të recetave. Në fund fare, ne kemi qepën. Pa dhe qepa e njom. I kam edhur qepën e njom, po ca bishta i kam lënë për në fund fare. Do të shtoj me pak uj, që në momenti që do të ashtoj të këtë nxerja, mos të më pritet. Nëse ju nuk e doni këshu, doni të abëni të bardhën, të arini të bardhën si marengë, dhe më pas që shtoni të verdhën. Unë do e të ausilja sa më kolaj. Bëm një përmbledhje se qëfar kemi gatuar, po fillimisht një përmbledhje të recetës së tretë, të supës majërica, dhe më pas një kujtes për dy recetat e më pashme. Supa, e cila zjen shumë shpejt, sepse të brëndshmet janë të zjera, gjithashtu edhe orizi, jeshilloj që sigurisht që nuk duan shumë ko. Supë majërica, mëlqit e qingjit të njom, zorët, pra të brëndshmet, themi të qingjit të njom që theret për ditën e pashkës, një filxhan kafe e vajulliri, dy qep të njoma, dy qep të thata, dy gjethe salat, ose jeshillok tjetër, një tuf koper, një filxhan kafe e oriz. Tani me këto dy gjethe, një dorë, një tuf me salat dhe jeshilloqet të tjera, një tuf koper, një filxhan kafe e oriz. Për të prerë supën, do të veproni si që veproni me supën e oriz dhe po me suprat të tjera, si që është dy vez, dy limona, krip piper i zi dhe koper i grirë për t'i dhënë atë aromën e livadit që thot Albana. Supën e kemi përfunduar, do të presim që të marri një val dhe të shtojmë
limonin edhe vezën bashkë me koperin për t'i dhënë atë shijen përfundimtare. Ndërkohë, dy recetat e tjera, të cilat i kemi në furrë, po piqen, kemi pulën pindos të mbushur. Ta marrim njëherë, ta marrim njëherë pulën këtu albanat, i hedhim një sy se si është gjendja e saj dhe unë do t'i bëj një përsëritje të produkteve që përdoren për mbushjen. Mbushja e pulës ka variante nga më të ndryshme, por kujdes, zgjidhni pulën pindos, ku je? Për të marrë vlerat proteinike. Shumë këndshëm. Po, çfarë kam bërë? Çfarë kam bërë? Artë më vete, pula pindos është artë më vete, mo, çfarë do që të bëj unë ajo bëhet vetë, shife. Është e freskët, nuk kërkon atë kozgjatjen që themi ne u bubusa don, shiko për një herë ka marrë shtresën. Të lutem Nikia ku kam edhe një pirun, asa më pëlqen ta demonstroj, ja, shife. Shif. Pra nuk do në kosë gjatje. Po pa tjetë që do dhe pak. Moj, lërë më të bëjtë. Zgjat pak koha, djetë edhe koha e zjerë. Pra edhe molla këtu, shikoni dhe mollën këtu, shfar të hani, një moll për person, e, një pull për person nuk themi do, unë direk kaloj të supa, këtu. Do të servirush, jo do të jetë është... Po shfar thua, moj Niki, po të gjitha, pam, direkt, ja. Do të shtoj një qik lëng këtu që mos ta... Që mos ta katra nos. Ti ki unë ta njëse më vinë të tuarit edhe kam punë. Jo, më si kja. Bëm dhe janë në guzhim. E barova, direkt. Trujezën ti me ande. Të lumë shinduar të Albana. Palemderit. Ja dhe supa. Ka publicitet, është flesh informativ. Takojme pas pak sërish me Rezidjelit. Miq të Rezidjelit, jam këtu me Sonilën, mirë se të gjeje dashur. Mirë se gjeta dhe unë ty. Për të na gatuar ose siel në tryezën ton, një salat bacheje, direkt nga natyra, me barishtet të egra dhe shumë të shëndetshme për organizmin, për forcimin e sistemit imunitar, për pastrimin e gjakut, ajo që ka na duhet të gjithve në këtë sezon pranveror. Gjithçka ka lulëzuar, ne do të na interesonte shumë të na i prezentonit, pse kjo salat është me veçanta? Nga e qëna ne hamë shdo ditë? Ne mendojmë që gjdo shtëpi ka bache, sidomos shtëpijet private, dhe të gjithë mundojnë të kultivojnë salatat të ndryshme, mbjelljet të ndryshme, po për te i këtyre, që këto janë shumë të një ora dhe në treg, për edhe bache, së rastësisht mund të mbine dhe shumë bim të tjere që mund të bëjnë në salatra dhe këto shumë të mirat, kombinojnë me salatrat e kultivuara, të cilat, pa tjetër, që të cilat disa e njojim që janë konsumuar dhe për para në natë gjyshe tona, po sot akoma nuk njihen dhe ashtë, kështu që dojë i cim rrethe rrotull gardit dhe qikojmë që na kanë birë, unë mbjell, sa herë që dalë, dhe i kombinoj bashkë me salatat e kultivuara, lakrat, po qikoren, po... qumështoren, labotin, ne mund të bëjmë salatra nga më të ndryshme, nga më të kombinuarat që në këtë sezon ku jemi, sidomos në stinën e pranverës, janë një ushqim shumë i domosdoshëm për trupin e njeriut, për pastrimin e trupit nga toksinat, për pastrimin e gjakut, për gjallërimin e ti, kush ka bache, po edhe tek miqtë të afërmit, kush shkojmë për një pushim, mund të mbledhim rreth e rrotullt, çfarë ka u borri, dhe mund të... Mjafton një vizit në fshat. Pati, dhe mund të bëjmë ushqime nga më të shëndechme dhe nga më të mirat, në mënyrë që edhe organizmi jonë të jetë sa më i përshtatshëm dhe mos të ndjejë këtë ndryshimin klimaterik dhe ndryshimin që kemi ne si organizëm, ose lodhjen pranverore, nga kalim nga njëra stin e një stin tjetër. Kështu që i ati mbledhim, ja këtu kemi një njëhet si trasta e bariut. Ose shtrapri. Ose shtrapri, po ta shikosh duket si barisht e keqe kështu, po. Dhe nuk është shumë e njohur, po një pjesë mirë që e njohin, kjo është shumë e mirë për pastrimin e gjakut, mjafton 10 fije dhe ti mund ta kombinosh shumë mirë në sallat, bashkë me sallatat të tjera. Thank you.
kemi bimën këmba e fëllëzës. Po ta shikojmë, është një bimë e vogël, nuk është shumë e njohur, por është shumë e mirë dhe kurative në pastrimin e gjakut, sidomos tani në stinën e pranverës, ku sallatat janë shumë të domosdoshme. Dhe mjafton disa 15, rreth 15 fije për një sallat e kombinuar edhe me barishte të tjera të dobishme, bëj një sallat shumë kurative dhe të cilësore për organizmin e njeriut në këtë periudhë. Fikore është një bim tjetër barishtore dhe shumë e mirë për sallat. Është e ngjashme me rukolën, po ka dhe kjo vlera shumë të mira në pastrimin e gjakut. Këtu kemi një qumshtore. Në këtë fazë qumshtoria ka nxjerr lule dhe është në fazën ku ajo është zhvilluar plotësisht dhe është në periudhën ku ajo mund të thahet. Prandaj nuk është mirë të konsumohet në këtë stad pasi është e vjetruar. Ne duhet marrim gjithë sa më të njoma, që të jenë sa më të buta, sa më të freskëta dhe mos jenë atë fazën ku këto janë trashur, pasi dalin në formë të drunjzuar dhe nuk janë shumë të mira për të konsumuar. Barishtet që mblodhëm pasi i lam, do fillim t'i përgatisim në formën e një sallate. Këtu kemi shtrapin, do marrim disa fije, mjafton një 10-15 fije, mund t'i grim siç grim sallatat e zakonshme, dhe pastaj do t'i japim një val në ujin e nxehtë. Marrim qepët e njoma, disa qepë të njoma, këto mjafton, nuk ka nevojë për zirje. Lëmpjeta, disa lëmpjeta mund t'i përgatisim bashk. Lëmpjetat po. Ja dhe qikoria. Dhe të gjitha këto, mbasi t'i përzjen, i hedhim në ujin e valuar. Lëm për 1-2 minuta derisa këto të marrin një val. Disa barishte të tjera që i kemi dhe të kultivuara nuk kanë nevojë për ujë të nxehtë, kështu që ato i grim në siç janë në kushtet e natyrës. Kemi qepët e njoma. Kemi rukolën e shtëpisë të kultivuar. Dhe kjo është mjaft e mirë. Kemi sallatën e jeshile. Dhe këto i përzijmë bashkë me barishtet e tjera të zjera dhe përgatisim edhe marinimin me limon dhe me vaj ulliri. Dhe ja shtojmë perimeve tona. I heqim perimet. Dhe mund të konsumojmë një sallatë shumë të shëndetshme me barishtet që mblodhëm për ditën e sotme. Jo vetëm në baçe, por edhe në rrethinat përreth saj, edhe ato të egra dhe këto të kultivuara. Le ta shijojmë sallatën që përgatitëm. Ka dalë një sallatë e mirë dhe mendoj ta provoni të gjithë. Takojmë me Rezenton. Në studio jam me Lazim Latifin. Ai është sportist, por ka një histori frymëzuese të cilën shpresojmë të ndajmë dhe të japim një mesazh sa më të këndshëm për të gjithë ata që na ndjekin. Të përshëndes Lazim, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjetur. Të doja ta prezantoja pak publikun me ju. Disa vite më parë, Lazimi ka pasur një aksident i cili si pasojë të cilit humbi këmbën e majt. Por ky fakt nuk e dorëzoi, përkundrazi, Lazimin e bëri më të fortë, duke i ndryshuar në mënyrë radikale patjetër jeta, por ai e gjeti forcën për veten, për familjen e tij, pasi është baba i dy fëmijëve të rritur, bashkëshorti Anilës, gjeti forcën për të ecur përpara edhe për të qenë një sportist i plotësuar me veten e tij. Ka marrë pjesë në maratona dhe gjysmë maratonat e zhvilluara në Shqipëri, ka qenë pjesë e ekipit shqiptar të personave të amputuar, luan tani në ekipin italian. Kënaqësi për gjithë eksperiencën tënde.
si sportist, sepse sigurisht të ndryshoj jeta në mënyrë radikale nga një e papritur, nga një aksident që ndodhi sa vite përpara. Mund të rrëfejm pak për historinë nëse mundesh? Historia ime si fillon? Fillon një aksident i tmerrshëm natës të 21 nëndorit 2016, kthehesha nga puna dhe kam qenë afër qendrës Kristal. Në kryqëzim ku vjen një makinë nga krau i majt, që nuk bëri stop. E kishe të drejt të ndalet, më goditi, fati im ka qenë se në mënyrën e keqe që ndodhi, që thona, kur je i pa fat, një aksidenti, pa fati ishte që unë kisha kokoren, dhe nuk pësova një traumë ose më të madhe akoma, që mundësha të ngele dhe i vdekur në atë aksident, por fatkeqësisht, kuptimin e pash me na as 10 sekonda që kuptova, nga përklasja, që këmba ime kishte mbaruar aty. E kuptove në qast, pra? Po. Në qast e kam, janë edhe ca video aty që fatmirësisht, thuna, që kanë qenë ca lokale janë, kam pas kamerat aty në rrugë, dhe duket edhe nga videot. Që unë brena 20 ose 30 sekondesh, kam hequr kokorem, kam hequr dorashkat, dhe kam lidhur këmbën. E ke lidhur aty? Po. E kam lidhur vetë, dhe kur e shof edhe unë vetë, thëmë, oh, pas kam reaguar shumë shpejt. Kë reaguar të vëdja? Ajo thanë edhe kirurgët në spitalin ushtarak, kur shkova, ka qenë fati që kam lidhur me njëherë. Ke vetë shpëtuar vetën të ndër në i farë mënyre. Dhe jo, ajo të ndimon shumë përshkak se jo të gjithë mund të bënë. Jo se unë themë, ndoshta unë kam qenë fatin që kam pasë përvojë, thona, për ndimën e parë. Se në me punë që bëj, na duhet ndime e parë, thona. Shqipëria ka filluar këto vitet e fundit të ketë ndimën e parë në punë, dhe unë kam qenë përgjegjës në Itali për ndimën e parë, dhe kjo më ka ndimuar shumë. Pra kishe një lloj informacioni, një lloj njohurie, si mund të ndërhyje në qaste të tila. Dhe shpesher një aksident, o të shputon në qëfse lidhen, ato, edhe mund është të bëjshdëme akoma dhe në dhaja. Nëse nuk i di ato proceset e dura. Edhe kjo mu më, them prapja me fatë që, po, humba këmbën, por shputova jetën. Si e përjetoj familja juaj, bashkëshortja juaj, fëmijët, kure morën vesh pas asenate? Bashkëshortja ime, të parën që kam thirur, ka qenë një shokuim, policien, një shok policë që banon të aty afer, advokatin dhe nusja. Dhe me thënë, me dy telefona, unë kam thirur dy persona njëkosisht, ka qenë telefonat e dytë. Pavarësi se ishin dy telefona, njëkosisht kam biseduar, i thash se unë banoj aty afer, të diga liqenit, në i thash, hajde, thash se kam pasua një aksident, kam thyër këmbën, hajde më ndimo. Si ishte me pijama, mori makinën dhe erdhë. Ajo ka qenë shumë e traumatizuar, që mu më nga ngella kumë në vesh ato bërtit me ta saja, ku më pa që jam me këmbën e shkatruar. Se faktikisht i thash ndimës parë, infirmjeri, thash më mbulo këmbën, thash më se shofe. Nuk arriti në kohë, edhe se erdhë një moment me ambulancën mas qekore. Ajo ka qënë. Shpejt kena shkuar në ato, po nuk patë mundësi të shputojmë. Dhe më pas shkove pa tjetër në spital për të marrë mjekimin e nevojshëm. Mjekimin e parë dhe operimin e parë atë natë ma ka bërë doktor Flamur Velku, që është e spitali ushtarak. Qartë, bërë e të ndërhyrje. Kur më ka pa për hetë para, i mendoj i tha se jam... Tha, meni, tha, zhvishnja, bënja gati, tha, të shofim, tha, duhet gjak. Po moment se unë jam dhurues gjaku, po ashtu i them gjithve që t'jen dhurues gjaku, gjaku nuk shitet, po dhurohet, që të shputim jetë. Dhe unë fatë që kam pas bërë këtë gjë, kur pa dokumentës e kam pas certifikate me vete, më ka futur pas 10 qerekores, kam qenë unë në salë operimi, mas 2 ore gjysë 3, kam dalë me këmën amputuar nga kavilja e poshtë. Nga kavilja e poshtë. Ku pas taj më desh të bëj një intervent tjetër një Itali, që e zgjati gati një muaj dhe tre operimet të tjera. Dhe nga kjo qast, lëzim jetë ajo të ndryshoj në mënyrë radikale, të rësisht. Pas jetën time që ndryshoj në, kur thuet, në 180 gradë, të u këthin nga anë tjetër, për thash, okej, unë e di se dhe 25 vjeç isha me dy këmbë. Okej. Por duke qërë se unë me punën time që bëj jam tonitor me tanë mekanik, bëj precizionit lartë, dhe ne bëjmë pjesë, thona, për protezat, dhe mundë të i bëj vetë pjesët e protezave, po duhet licenca, thona, nga ato, se
Këto janë me licenca. A që thjesht, a shkona? Nuk është thjesht, duhet licenca. Po, në profesion. Kusht tjetër i prodhon, okay, thash, unë thash, brenda muajt, jo, thash, për brenda 6 muajve dhe bëj një tjetër. Kam, edhe unë dhe qom, dhe ikim punë, dhe filloj punën, si gjithmonë. Pra i dhe forcë vetës, ku gjithë atë motivin e fortë, forcën e madhe, që pavarësisht se ky ndryshim radikal i jetës tënde erdhi papritur, ti sërisht u ngrite, nuk u dorëzove? Jo, dhe duket si ëndër, ose si fjalë, por personi që më shë, unë mendoj që më shputoj jetë më tepër, raf me ti u gjyshim, se mu më doli një hije, dhe unë rënqethëm, një hije dy personave, që është kushërira e ndjere imja, 3 muaj para me bërë një aksident dhe humbi jetën, kam parë atë gocë dhe gjyshin tim, që më kam pritur me dorë. Dhe në një video... Në momentin e aksidentit, po, në një video, që unë nuk e kam me vete, kam pas këtë një telefon tjetër dhe ka Anila, duke një hije, dhe unë them, doshta është hije atyre dy personave që mua më shputuan jetën. Ëngjëjt e mi. Qartë. Të... Që të dhanë dhe forcën për të ecur përpara. Edhe aty i thash, okay, thash, unë të shkoj përpara dhe ka që një z, thuna, si personi të shkosh përpara, të vazhdosh përpara dhe. Ti e morë e përvetësove. E përvetësove. E përvetësove brenda vetes. Dhe ajo më bën, thuna, më të fortë. Të fortë të bën edhe familja rreth e përqark. Pse fëmijët gjithashtu si kanë pritur lajmin kur ti u komunikove ose bashkëshortja që bashkëshortja u tërndiç jashtëzakonisht sepse isha unë njëri nga personat që punonsha dhe ato. Fëmijët e përjetuan shumë keq se të dy fëmijët i kisha në universitet. Normalisht që u deshën të lënë shkollën për moment. Për 2 vjet i lanë studimet, universitet si vajza që studion të Alba shkencat politike, ekonomike, qeveritare, dhe Denisi ishte në shkollën e sporteve, vitë parë. E lanë shkollën dhe kishin punonin ato, për më ndihmuan... E lanë shkollën për të ndihmuar juve? Për më ndihmuan financiarisht, se normalisht se të gjindesh nga një moment në tjetërin pa punë, që... i apuntuar me dhimbje, me kosto, me njëra, me tjetën. Ato, tjetër ka qenë pasaj vllaim, po ashtu më kanë ndihmuar, financiarisht, motra, familja, këto rrethi me i ngushtë. Jeni bërbashkë më të fortë. Edhe një ca kushuri që nga Amerika ose ato, ndihmuan, më ndihmuan. Qoftë edhe nga ana financiare, qoftë nga ana psikologjike. Por nga ana psikologjike kanë ndihmuar Anila shumë, edhe fëmijët, po ashtu, me çunin, bënim shaka një tjetrën, sa herë thonë, "Ha, ha, çau," thonë, "S'ke gjë, hajde ecë." Po edhe kanë ofë që këto ishin. Dhe e ke kaluar. Më pas sa kohë është ti arritë të vendosësh një protezën e parë bëra pas 6 muajsh, në maj të 2017-s, ajo ka qenë proteza e parë imja. Mas një riabilitimi në Bologna 1 muaj e gjys. Është e kushtueshme faktikisht, për shkak se duke qenë se unë isha vrarë në orar punës, por në Shqipëri nuk quhet, janë një... Rezim, që ndodhi me personin që të goditi? Që ndodhi me personin? Ndodhi që policia dhe eksperti falsifikuan dokumentacionet. Nuk e ndoj që rastin... Jam duke ndjekur dhe imi në gjyqë. Ente dhe sot e kësa dite jenë në gjyqë me personin? Falsifikuan. Personit, unë nuk kam kunder personit, kur gjithë se fundit gjithë njeri mërë të bëni një aksident. E dim se ligjet Shqipëri janë shumë, ka një burokraci jashtë të mase dhe të gabuara janë. Në qoftë se ti më bën një aksident, ke një sigurim makinash, pavarësisht se dhe t'jape 2 lek a i sigurimi, ato 2 lek mua nuk më fuqin në borqe. Ose familjen time. Se ndosha unë si familje kam më i fuqishëm më në të kemë 2 lek anash. Po ka njës që s'kam fare. Dhe qa ka i shkreti që del nga orari punës dhe ka 2 muaj që punon ose 1 vit që punon dhe shtetit thot ti duhet kesh minimum 10 vjet ato që të mosh një pension. Edhe mosh një qam pensioni. 10.000 lek të reja që i bi ose 100.000 lek të vjetra ose 150. Jeton njëri me ato lek, nuk jeton sot. Edhe dje, edhe sot. Nuk jetohet. Se ka kosto, vetëm se një protez mund të kushtone nga 3.000 deri 30.000 euro. Një e thjesht si një kukle, e një kukle, një e thjesht, e një kukle është 3.000 euro. Dhe më thuaj mua, thuna, gati 400.000 lek të reja, kush është ajke ka mundësi tia. Të vendosi një... I duhet 10 vjetë në Shqipëri një personi të vendosi, a i 10 vjetë që dhe bërë.
Është vërtet dhe me kushtet në të cilat. Dhe problemi është se sigurimet këtu kur thon ka korrupsion. Po, tani mund ta them me gojë plot, po. Sepse je përballur vetë. Jam përballur vetë në përgjigje në për ato duke qenë unë e di se është faji i bashkisë, është faji personit që vrau. Nuk deshte, por aty duhet të jetë një stop. Dhe faktikisht nuk ka, edhe sot më shku mat rrug, prap stopi nuk duket. Pra ti do që të gjesh kush të rëzoj... Problemi është se në Shqipëri, në qoftë se polici e mbush atletën ashtu, dhe ngel ajo, ajo nuk është as Biblia, as Kurani, që nuk dyshoj. Nuk ka fakte të tjera, sepse u ndryshuar në qasë. Fakte ka, se un kam quar fakte të reja, gjera të reja, por nga prokurori u morën parasysh, që i arestoj policin dhe ekspertin, njën nga gjukata. Dhe deri gje, kena pas sa gjukata të rëkuptuara, nuk e di se si dhe jenë sot, por ato gje, dhe sot vetingu, është duke bën një gjë të mirë. Ti po e qënë deri në fund, Lazim, do të ndjekësh deri sa të dalë. Unë do të ndjekë deri në Strasburg. Jo, unë deri në Strasburg, nuk e kam problem. Do vërtet e jenë kosta për mua, deri sot kanë qenë kosta. Kam qenë edhe në civile, po ashtu edhe në kundër bashkisë, ku bashkia nuk ishte të dhëna dhe nuk ishte dokumentacione, dhe fund gjykatësia nuk e pranoi gjasme unë s'kam paguar 1% e tarifave që ishte. Që unë i kisha pas paguajtur dhe me një absurditet fare kështu të thjesht. Po kjo nuk të ka dorëzuar as pak. Jo, nuk më dorëzon. Ti ke vazhduar pasionin tënd të sportit. Unë pasionin e sportit. Kur more pjesë për të parë në maratonën e zhvilluar? Unë kisha marr rapid. Jo, i amputuar në 2017-an. S'kisha as një vit, 10 muaj që isha amputuar. Dole direkt në maraton? Po, dola direkt, mora pjesë. Pse? Edhe se u amputova, unë mesha isha pa këmbë, po me karocën time dilqa nga liqeni, se banoja aty afër, dhe dilja bëja gjiro me karocën ato, gjithë liqeni akoma nuk e kishte bërë gjithë rrugën rreth e përqark, ishte duke u ndërtuar, pa jo pjesë që më lejonte të bëj me karocën time gjiro, unë shkoja e bëja. Edhe mora pjesë në 2017-ën për të parë si i amputuar, thuna. Më pas, në ekipet e tjera, u angazhova në sport, në futbol. Pastaj filluam me Juli, në unjom në rastisht edhe ai ka një aksident që ka pasaj është me të dy këmbët, e nisëm me futbolin me kombëtarën shqiptare. Ose të fillojmë ato që angazhum ca të ri. Në ekipi shqiptar, më pas, si kalove në Itali? Në Itali, rastisht me ca persona që njohi atje, që njoha në spital, edhe më telefonuan, tha, kemi nevoj për një futbolist. Unë duke më pas shtetësinë shqiptare e kish më të vështirë që të lozi për Shqipërinë, për kombëtarët shqiptarë, pavarësisht se kam los një kundër Greqisë në Athinë, edhe ka qenë ndeshja e parë e Shqipërisë kundër një kombëtarje tjetër, të amputuarish. E nisan me Italinë. Dhe nesër nisësh për një tjetër? Dhe nesër nisëm për një tjetër futbol, që është kampionati italian i personave të amputuar. Dhe Lazimi merr pjesë pikërisht nesër. Që është federata italiane FISPES. Aty FISPES i ka jo vetëm se persona për futbolin, po janë për garat, për maratonën, janë rugby, basket, volleyball, handball, një persona që janë me të amputuar, me njërë ndorë, me... Por do të thënë edhe të lindur, edhe me personat me sindromën Down kanë që vinë, që lozin. Nuk është ne, aty është sporti gjithë përfshirës. Që Shqipëri është duke filluar dhe ka filluar tani që të përhapet, për shkak se familjet nuk i mbajnë më të mbyllur me në shtëpi, thonë ato. Stigmat, tabut. Me tabut. Tabut i kanë thyer ndoshta ka qenë Lazimi ose dikush tjetër. Po, ose Dovledi që është një qunë shumë i mirë edhe ai që kanë treguar historitë e tyre. Ai nuk lozë futbol, po është sportist edhe ai. Ka ca ato, nuk... Dhe për dikë që është izoluar, që ka pasur një aksident të tillë, që ka humbur një krah, një gjymtyr, një këmb, apo vuan nga diçka tjetër, po që është izoluar, është i mbyllur, nuk ka këtë energjinë tënde, Lazim, apo... Dgjoj, mirë është të flasë edhe me një psikolog. Çfarë këshille do t'i jepje nga eksperjenca jote? Unë do t'i jepja këshillin që të flasë me një psikolog. Shqipëria e ka tabu psikologun ose psikiatri. Psikiatri ne e dimë se çfarë është dhe psikologu është diçka tjetër. Psikologu është ai që të kupton, një doktoreshë ose një doktor, që të kupton, që të jep udhëzime, që të kupton që ato të bëjë. Vetë kishe një të nevojshme apo kishe mbështetjen e dur? Unë në spital më ka ardhur psikologja dhe jo pse duhet të mbur veten,
Dhe vetë psikologia tha, më fal tha, kem mbaruar shkollën e psikologjisë tha, se të shof tha, dhe unë në spital që kam ndetur një muaj në Ricoli, është një nga spitalet më të mirë të Italisë për aksidentet, për gjymtyrat ato. Jam gjetur shumë mirë dhe më kanë trajtuar shumë mirë edhe ato dhe kam parë se si punojnë psikologët me ato. Ndoshta ku ta dish unë kam qenë psikologu vetvetes, duhet të jesh pikë parë psikologu vetvetes. Dhe ke psikolog të madh gruan, fëmijët, prindërit, gjithë këto të ndihmojnë që të jesh ti dikushi pastaj. Ke marrë një mësim të mirë nga jeta. Jo, absolutisht. Ke marrë një mësim dhe e përcjell vazhdimisht me miqtë tu, me kolegët. Unë me gjithë, jo, unë gjithë fundjavave dali. Heci, si nga jugu, ato, nga veriu kam hecur më pak, po jam duke nisur, po unë jugun e kam si në Korçë, në Përmetë, në Ksamil, në Vlorë, ato. Sigurisht, ke ndjekur ëndrat, pasionet e tua. E kam qef Përmetin, edhe Përmet shkoj gati çdo dy javë, jam atje. Dhe pse këtu, ti je shtetas Maqedonas, më thelë Zimë? Unë jam shtetas Maqedonas, po jam shtetas Italian, nuk e kam edhe shtetësin, pavarësisht se kam lindur Maqedoni. Në Shqipëri jam me leje qëndrimi. Me leje qëndrimi, ke sa vite me leje qëndrimi? Nga, 91-shi. Që në 91-shin, kur erdhe rastësisht më the po, te erdha tapova kushurit Dajot. Dhe aty u njohë me Anilën. Aty jemi njohë me Anilën në 91-shin. Kemi maj mënda drugën që bëheshte nga Shesi Skënderbeu deri te universiteti që blokoheshte rruga dhe bëjnë ma gjiron nga piramida. Te gjiron kena bërë, ka qenë propozimi i parë te piramida. E ke propozuar te piramida. Po, ka qenë problemat e se... A pranoj me njerë, pranoj, apo të lodhi pak? Jo, jo, qa pranoj, po, filloj të bërtasë ato se... Jo, Manila ka qenë shumë e bukur se ishte shoqe kushurirës, dolim si ato, e i themë, më pëlqenë si vajzë, një ati, mua betë normalisht. Erde rastësisht për të takuar kushurit nga Maqedonia, u dashurove Manila. Kushurira ime, Goce Dajës, duna ishte shoqe Anilës, është shoqe dhe sot, Gerta. Dhe Eli punon të bashkim atë ko. Edhe dalim ne bëjmë gjira, moment që ndosha visha nga Italia, se kisha jetuar në Itali, jetosha, punosha, ishe vite, 5 vjetë që isha ndej. Edhe moment këthejmë dhe e puth. Dhe e putha në bus, në ato. Po, e kapa këshu edhe e putha. Në Shqipëri të puth ish një vajz, ose një qu një vajz, në të njëshin ishte tabu, ishte që atë vristin, ti se puth që edhe të ishte... Edhe kjo ka qënë që Anila unë e vrikos, nuk dhe ishte të dale, a i tha smandurët, a i tha nuk duhet të mprekte, nuk duhet të... Pavarësi se si personi kështë apriqyër, isha një qënë me flok të gjatës i tani, po vetëm pa mjekër. Po që e bërë për vete, me tipin tënë... Edhe mas tre ditëve dollim për sëri, ditën e shtatë, u fejuam dhe bëm të bashkë. Ditën e shtatë u fejuam. Pra me ditën e parë, më pare ke putur se je fejuar. Pak e vështirë për ato kohë. E, ka që shumë e vështirë, po. Sot jemi 31 për 32 vjetë. 32 vjetë bashkë. Edhe nuk duke. Me dy fëmijët tuaj të rritur dhe që ju kam përkrenar në zgjedhjet e tyre. Shumë, jam i kënaqur, jam i lumtur me vajzën, me çunin. Vajza është martuar para një viti, gati. Dhe jam i kënaqur, shumë mirë. Pavarësisht se problemeve, thuna në Shqipëri, burokratike, jo, gjithë botën ka probleme, por në situatën si unë nëllë dhe une, jam nga qenë shumë. Me forcën tënde, me energjinë tënde, jo vetëm që ecë për para, po ja delë. Njërzit duan edhe shembuj, ndoshta, pse, ato menojnë, duan të shikojnë dhe njëri, kur dhe të shikojnë në televizor, thotë se ki ka dalë, dhe nuk ka turp, fletë, e bënë, e njërën, tjetërën, mërët me sport, dhe dalin edhe tjerit. Unë mundu t'i them bashkive ose ministrisë që është që të bëjnë diçka më tepër, të bëjnë më tepër për ato. Jo vetëm se për pak, për me ato rrugët, trotuaret, parkinget. Parkinget është problemi shumë i madh këtu. Në asnjë vend të botës invalidi nuk paguan. Në asnjë vend. Në Shqipëri kemi këtë problem. Nuk është makina që unë duhet ta kem targën. Është personi, mjafton të jetë personi prezent me atë makinë dhe më spaguane. Këte i kam thënë edhe bashkisë, por kanë ca ligje shumë ato, duhet të ndryshojnë ligje, duhet të radikal, duhet të jetë një ndryshim radikal, thuna në ndryshimet e ligjeve për personat me aftësi ndryshe. Për t'ja u lehtësuar, sa do pak jetë? Pavarësisht se jemi në
tani në votime dhe ndoshta del diçka. Mund të dëgjohet nga dikush, nga bashkia, për këtë kategori, shumë të rëndësishme, të gjitha kërkesat. Po mund të them diçka, se mund për ta përmbyllur, po? Nga bashkia e Tiranës, në 2018, nga zoti Erion Velia, unë kam qenë, thuna, indimuar, qik, për forcën time për ato, dhe kur unë kisha dëshiren që të bëj një protezë që e kisha porositur, për vrap, për garat, bashkia më ka ndimuar dhe ka paguetur 50% e asaj proteze, dhe unë mund t'i them, shoqata, thuna, që ishte me personave, po bashkia ka qenë zotëherën Velia dhe që më ka ndimuar. Për mundi ishte shumë shtrenjë, thuna, por me ato... Me mbështetjen e bashkis, pra... Ka do njerë që bashkit ndimojnë në personat me aftësi ndryshe. Unë të uroj shumë suksesi, do mos nesër njerë, me që je për rrugë dhe je në ekipin e futbolit, por qofshi të lumtur familjarisht, me gjithë energjinë dhe mirë që keni së bashku. Qofshi sa më mirë me shëndet edhe të lumtur me fëmijët të tuaj. Faleminderit shumë. Ne do të shkëputemi, do të takojemi sërish me Reze Dielli pak më vonë. Do të shkojmë tani në Hamburg në një Skype me Hava Bekteshi, vajza e cila... Në bëri krenar, kur dëgjuam që instrumenti i qiftelis për mesaj u përfshi në orkestrën e Hamburgut. Se si ka ndodhur kjo dhe çfarë e detyron një financiere apo me këtë profesionin që ajo punon pra në Hamburg të përfshihet edhe në art e ta ketë qiftelin pjesë të muzikës, të veglave të tjera populore në familjen e saj, do të komunikoj me Havën për të mësuar diçka më shumë. Ajo është me origjinë nga Gostivari, jeton prej vitesh në Hamburg, edhe organizohet patjetër me aktivitete të ndryshme me orkestrën e qytetit, sigurisht një instrument i qiftelis me orkestrën e Hamburgut është pak e çuditshme për ne kur e dëgjojmë se si ka arritur Hava ta përfaqësoj pikërisht qiftelin në këtë orkestër. Të përshëndes, Hava. Përshëndetje dhe mirë se u gjej. Kënaqësi që bisedojmë bashkë, përveç çiftelis aty në dhomën tënde, ke edhe elementë traditës, për shoft jastikët me element tradicional, e shumë e shumë elementë tjerë, besoj du të kesh për te. Më thuaj pak, këtë ngjarje që besoj vazhdon të arruash me krenarim, si një ngjarje të rëndësishme, të arish, të vendosësh, këtë element të traditës brënda një orkestrë nuk është e lehtë, apo jo? Se pare, ju faleminderit shumë për ftesën, dhe më thonë që më keni përfshirë në këtë intervistë, sepse u mendoj se dhe gazetaria luan një rol shumë të madh, sa e përket promovimit e vlerave, është që mundohë mund këtë ndejnë në Hamburg, po kryesisht nuk është shumë lehtë, sidomos nëse flasim tani për një shtëpi shumë prestigjozë, si që është Elbphilharmonia e Hamburgut, por më të drejtën, shpeshere me ndoj dhe them si arrita që të hynë në Elbphilharmoni, shpeshere më duke si ëndër, në basë unë për shumë kohë është mire me muzikë, e kam pas gjithë më pasion, dhe projektin si edhe projektin tjetër kuptohet. Qëllimim ka qënë gjithmonë që qiftelin ta e bëjt të njohur, dhe më thonë ta ndërkombëtarizohet. Dhe si që tash vetë, projekti se projektin tjetër, dhe dikur kam marrë një ofertë, në fakt, nga Elbphilharmonia, që ka që një projekt që është bajt në vitin 2019, ku aty dhe janë përfshirë, në fakt, shumë kulturat e ndryshme, si përfaqësues, në fakt, shumë kulturat e ndryshme, dhe roli im aty ishte që unë të përfaqësoj kulturën shqiptare, dhe me gjithat qiftelia, kuptohet, ku dhe u shkruajt një këngë pingonteri qiftelis, dhe thotë roli ima të ishte përveç që i kam ra qiftelis dhe kam të ndu këngën në gjuhën Shqipe. Dhe ku thonë këtu filloj gjithë shka dhe prej e se kohë vazhdimisht edhe sot ndodhëm në për programe dhe projekte të ndryshme ku bashkëve proni me orkestrën. Si ka qënë reagimi i pjestarve të tjerë të orkestrës për tingujt e qiftelis? Qiftelia përqejet shumë dhe gjithmonë me hapit fakti se vërtet sa shumë përqejet. Dhe thot, u përqejnë tingulli, mjafton veç nëse shiqojnë
si instrumente, gjithmonë të afro në afro të thonë, shka për instrument se ka emrin, nga vjen, shka ka që më kalon shumë për shtypje vitin 2019, se kupton në provat, për para se të bëm një koncert në El Filharmoni, provat zjatë në dikun 8 muj, apo 9 muj, dhe më thonë, kemi provat shumë të intenzive, për ta e kompletu një koncert për skenë, edhe dirigenti apo orkestrimi, dhe më thonë, nuk i takojmë ato prej fillimi, dhe ato takomi ne, pare se të fillojnë koncerti, mund të them, 4 javet para koncertit. Mm-hmm. Dhe aty ishe, si përshemu, një dirigent, i cili vinte nga Amerika, amerikanisht, edhe duke i pasur një me provat, komplet stafi me orkestrin, me gjithë në pjesmarës i që ishim aty, dhe nuk e tiju në e kisha mprejrë qifteri dhe dora me në shkoj poshtë dhe e doli një tingu i qiftelis. Pa? Pa, shje. Edhe a i dirigentin më thënë e këtë u kokën edhe i la shumë për shtype. Edhe tha, wow, tha, what a beautiful sound. Më thënë i përqe shumë tingulli. Mm-hmm. Më thënë dhe vinjë pëtin qka nga vjenë, si ka emrin. Përqe shumë, shpeshër dhe dëshiroja që edhe ne si kom, shqiptarë që kemi ta preqen qiftelin ashtu si që preqen të hujt, shumë mund të kësha përqtu, në fakt. Edhe sa mirë që e ke përfaqësuar kaq denjësisht, se pash që edhe në media të ndryshme, të mediave lokale, të kanë përfshirë në intervista, është bërë artikull për këtë instrument, të përfaqësuar kaq mirë, por ti vetë marrëdhënien me çiftelin, e ke nisur që e vogël, në familjen tënde lueshe me çifteli, a ke të tjera të mjete? Po si gjithë familjet shqiptare, mendoj se çdo kund ka një çiftelin në shtëpi dhe ne, unë jetoj që 30 vite këtu në Hamburg, në fakt tu jam rritur. Nuk e din tosha ne që jetëm këtu në mërgjim, kemi pak ma shumë dashuri për atëdheu. Nuk e di si ta përshkruaj. Më thonë, na mungon shumë atëdheu. Dhe unë si fëmijë vogël, gjithmonë e kam pas dëshirën të bëj gjëra pak më të ndryshme, kështu që e ka pa qiftelin, ton mastoni të kur fillova ta mësoj. Por jo që këtu kur kam nartë në Hamburg, ka qënë të shumë qëllimi im të fokusohem në qifteli, në basë se kam studiu ekonomin dhe jam mësuese gjermanishtes me profesion, por gjithmonë muzika ka qënë pasioni im. Qiftelia, El Filharmonia në fakt që 5 vite është e hapur, në tonë përpara s'ka pas El Filharmonia këtu në Hamburg, dhe më kujtoj si sot, kur shpeshe ku kalojsh a rrugës rreth e rotu të filharmonis, e mendova një ditë tash, wow, përsa bukur do kështë qenë si kur të kishtë arë një instrumentist, jo që e mendova vetëm, por të kush që është, dhe më thënë, instrumentist i mirë i qiftelis, si kur të kishtë arë një instrumentist i qiftelis, dhe ta kishim të ngu njërë tingujt e qiftelis, në kështë të pi, ka ishtë bukur, ka ishtë me një akustik fantastike. Pa e menduar që në atë pozicion do t'ishe vetë. Po, dhe me të thënë drejtën, para një viti i kisha qenë në filharmoni, i kisha pa një koncert, dhe është vërtet shumë e çuditshme dhe edhe se më besohet që një vit pastaj, unë futa në skenë dhe... Edhe realizove ëndrrën tënde, të vjetër. Një këmë me qifteli që edhe sot thëm nuk ka mundësi kjo. Duke vënë dyshim që ka qenë një gëzim i madh në radhë të parë, një krenarim në radhë të dytë, por edhe që këngët me anë të çiftelisë ti sjell çdo ditë edhe në shtëpi, është një lloj relaksi, një lloj hapësire që ti i krijon vetes apo jo, edhe në shtëpi, në kushtet me gjithë familjen tënde. Po, gjithë absolutisht ne jemi si familje shumë e arreshme dhe gjithmonë kur takohemi këndojmë, gjithmonë muzika, kënga ka qenë si pjesë e familjes. Na e dhuroi edhe neve një moment, hava. Po patjetër. Direkt nga Hamburgu. Me tingujt. Ndoshta një gjë para se të patjetër. Kuptoj që qiftelia është bë pjesë aty dhe jam shumë krenare për këtë që e kam arritur qëllimin. Por prej vitit 2019 nuk do të thotë që unë veç qiftelin e kam si detyrë në fakt, apo si qëllim në El Filharmoninë që gjenden për momentin. Kuptohet roli im është gjithmonë të mundon të insistoj dhe të fut një element shqiptar, si që ishte për shembull dhe vitin tash në muajin shkurt, kishim prap një koncert, po? Më thënë jam dhe pjesë një kori të El Filharmoninë, që quhet Kocë Vel,
nëse për them shqip i vjen kori i botës, dhe aty unë jam si soprane dhe në muaj i shkurt insistova që në kor, që ishte një koncert ku prezentoshin shumë këngë nga gjithë bota, edhe ishte motoja Music Around the World, dhe unë aty insistova dhe jam shumë e lumtur që dhe u pranu, që u këndu dhe kënga më e bukra more, ku të thotë është kënduar me gjithë korin, komplet, dhe me orkestrë është për cilë, dhe të dhe mishtë është futë dhe qiftelia si element. Ja, edhe element, shumë bukur. Do thot që përveç që edhe këndoj në kor dhe jam në shumë projekte të ndryshme, gjithmonë mundohem nëse janë një qëllimit që të fut dhe një element shqiptar qoftë edhe nëse edhe një resht shqip flitet diku në skenë, për mua është kjo diçka që them, okay, tash janë rritë qëllimi dhe gjithçka është në rregull. Edhe gjithçka është në rregull. Me kënaqësi një interpretim me instrumentin e çiftelis edhe për shikuesit e Rezedielli nga Hava Bekteshi, nga shtëpia e saj. Faleminderit shumë. Më shpresoj që do të ndëgjohet mirë pasi jemi në lidhje internet. Më e bukur amore, faleminderit shumë Hava. Melodia më e bukur amore që edhe ka qenë në fakt veç fillimin e këngës ku kam lut veç me qifteli dhe kam këndu strofën e parë unë, pasaj më shbashkangjitur kori dhe dikur ka ndërhy edhe orkestra. Më thënë që doli vërtet diçka shumë fantastike. Mi pam, ishte shumë bukur. Të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese në ëndrat e tua, në punën tënde aty në Hamburg, si mësuese, financiere gjithashtu. Faleminderit shumë për ftesën dhe suksese dhe juve dhe gjithë të mirat edhe juve. Përshëndetemi me Havën, përshëndetemi dhe me ju, kalofshi një ditë të bukur sot.